25% në ndotjes në vend vjen nga familjet, por edhe nga institucionet publike që nuk përdorin sisteme ekologjike për ngrohje. Këtu ka deklaruar Ministrë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, Kaja Shukova, në konferensë për mediat, ajo tha se në dy vite që vind dhe të punojnë që të zavendsojnë sistemet për ngrohje në rreth 70 institucione, edhe pse proceset nuk shkojnë shumë shpejt. Shukova ka shtuar se masat aktuale për mbrojtjen nga ndotja aerit janë afarë shkurëtër dhe zavendsimi sistemeve të ngrojes në ekologi politike është proces, a gjat, ajo shpej se sistemet e tila tashme janë futur në objekte më të mëdha shëndetsore dhe të të ndimojnë edhe komunave që të paracesin kërkes dhe projekt. I komuna që si shteti që zbaton projekte në ndërtesa publike dhe ata të bëjnë të njëtë brenda mundësive të tyre. Ndonse, disa pre tyre, indimojnë familjet me blerje, inverterve dhe zëvëndësimin e sistemeve për ngroje. Me gjitha të se cili prej nesh duhet të kontribojnë në mënyrë individuale në ullje e ndotjes sa në djegjen dru të thatë në vend të druve të lagët dhe jo të djegjen materialet të ndryshme si parket, plastika, goma, ta kaja shukova. Shukova shtoj se ka një vit që është bërë hartografia dhe undimot komunave që të marin informacione për të identifikuar ndotësit. Në tre vitet e kaluara janë dimuar me kadastra për identifikimin e ndotësve të tyre si dhe janë dimuar financiarisht në përgaditjën e plane vajrore. Prandaj, atë që mund të bëj shteti të ndimoj komunat në identifikimin e ndotësve potencial po e bën, deklaroj Kaja Shukova. Ministri e Kolegjis shtoj se dy kompani vendës e janë treguar të përgjeshme sepse kanë respektuar rekomandimet që objektet më të mëdha industriale me leje të integruar A të zoglën prodhimin gjatë muajve të dimrit ku ka më shumë dotje, si pasajat e i kanë byllur furat e tyre dhe punojnë me gjysme kapaciteti.